Po, në fakt, po legitimiteti nuk caktohet me vendime politike. Legitimiteti merret veç përmes votës, Shumë ato saktë. që njerëzit e votojnë dhe zgjedhin. Ajo është legitimitet. Dhe me atë legitimitet njerëzit pastaj përfaqësojnë votuesit e tyre në kuvend apo në institucione ndryshme. Sot, udhëheqja legjitime e Partisë Demokratike në Shqipëri dihet u pa edhe në zgjedhjet e pjesme që u mbajtën para disa muajve atje, Po. u pa se ku janë, ku merë frymë PD-ja, ajo PD-ja, ku gjendet fryma e PD-s. Dhe gjitha këto kombinacione që Edi Rama dhe strukturat e tij i bëjnë të ndihmuar fatkeqësisht edhe nga ambasadat aty, disa ambasadorë dhe sidomos disa rryma që janë kriju kohëve të fundit, të cilat janë duke bërë, janë duke vepruar në kundërshtim edhe me politikat dhe strategjit afatgjate të vendeve që përfaqësojnë, sepse e kam thënë edhe më herët në emisionin e juaj, se çasja destruktive e ambasadës amerikane në Tiranë viteve të fundit është në shpërputhje totale me strategjinë afatgjate të amerikanëve për Ballkanin dhe për Evropën juglindore në përgjithësi. Dhe nuk lidhet asnjë veprim politik i qeverisë aktuale shqiptare nëse zgjerojmë në rajon, nuk lidhet me strategjitë, me interesat strategjike amerikane. Nga ana tjetër, asnjë veprim i Partisë Demokratike i krahut të non gratave nuk lidhet, nuk shkon në dëm apo në disfavor të strategjisë amerikane për Ballkanin. Çdo mendim, çdo veprim politik i PD-s lidhet edhe vis-a-vis Kosovës, edhe vis-a-vis Serbisë, vis-a-vis rajonit Ballkanit hapur, procesi i Berlinit, gjitha temat në optikën e me të cilat kanë dhe amerikanët interes, qeveria shqiptare është në shpërputhje me atë që amerikanët presin nga Ballkani, nga Shqipëria, nga Kosova. Ky do të ishte leximi në fakt. Po, kjo më çudit mua dhe për këtë arsye kam thënë edhe publikisht me shkrim se zonja Kim në fakt është duke vepruar kundër interesave amerikane. I vetmi person në Tiranë sot që punon kundër interesave amerikane, sipas meje është ambasadori amerikan aty, e cila fuqizon një person, një qeveri ultra klientelistë, një qeveri e denoncuar nga gjitha raportet, OIC-ve të pavarë dhe nga gjitha raportet.